Është koha për të folur me një gjuhë tjetër apo ka nevojë bota, koha për të folur për një sistem tjetër? Unë mendoj që ka dhe në fakt. Është kjo koha, jo koha ka zhvillime? Është dhe po ndodh, sepse zhvillimet e të djathtës radikale dhe analiza që ato japin e shoqërisë është e ndryshme nga analiza që është paraqitur deri, domethënë që ka dalë nga vitet 90 dhe nga fundi i Luftës së Ftohtë. Pra, ne kemi një lloj ndryshimi tektonik në analizën gjeopolitike dhe një lloj hegjemonie të aktorëve të ekstremit të djathtë, ndërkohë që të majtës i mungon një narrativ, sepse për mendimin tim kanë humbur atë elementin e kritikës që bën bashkë, atë që thash në fillim, shoqërinë, shtetin dhe tregun, që është baza e socialdemokracisë. Tani, kjo është e domosdoshme, sepse kur është në krizë shoqëria, duhet një narrativ tjetër për të ecur përpara dhe për të patur një vizion politik edhe për Europën, për shembull. Ndërkohë që Bashkimi Evropian nuk e ka këtë narrativ dhe e vetmja gjë që ndodh është një lloj pengmarrje e projektit nga aktorë të ekstremit të djathtë që e manipulojnë projektin evropian për interesat e shteteve të caktuara. Tani, projekti i Bashkimit Evropian ka lindur si projekt transnacional, pra si projekt i shumë shteteve, dhe ideja ishte që të kapërcehej nacionalizmi, të kapërcehen kufizimet nacionaliste, të kapërcehet nevoja për luftra midis shteteve dhe të krijohen institucione solidariteti, lirie ndërkombëtare. Bashkimi Evropian në këtë moment është në krizë shumë të thellë identiteti dhe projekti. Dhe i vetmi projekt që në një farë mënyre lufton ose e kritikon këtë status quo që është krijuar, është projekti i të djathtës ekstreme. Ose i të djathtës, po themi, një lloj interpretimi që unë e quaj interpretim i bazuar mbi civilizimin ose mbi fenë ose mbi kulturën, interpretimi kulturor i konfliktit. Dhe ajo që mungon është interpretimi socioekonomik i konfliktit, që është ajo që ka sjellë zakonisht socialdemokracia. Tani, nuk ka të majtë, nuk ka të djathtë, sepse e majta është në një farë mënyre edhe historikisht edhe për zhvillimet, si nga rënia e murit Berlinit, si nga transformimet e socialdemokracisë në vendet e Europës perëndimor, e majta është bërë një me qendrën liberale dhe ndërkohë që e vetmja që ka një profil ideologjik të caktuar është e djathta. Unë nuk i përkas kësaj shkolle të mendimit, por e kuptoj shumë mirë se si ata e analizojnë, se çfarë elementesh kanë dhe them që kjo është pjesë e debatit demokratik, të dalësh dhe të thuash: shiko, është një alternativë tjetër, është një mënyrë tjetër për ta konceptuar globalizimin, për të konceptuar rolin e shtetit, për të konceptuar tranzicionin, madje për të konceptuar edhe korrupsionin. Të gjitha këto janë pasoja të një interpretimi të botës që ne bëjmë dhe që ka këndvështrime të ndryshme politike dhe ideologjike.